From the Library of Congress in Washington, D.C. Good afternoon, and I am Grant Harris. I'm Chief of the European Division here at the Library of Congress. We are happy that you're joining us today. This is a really good crowd we've got. Can you hear me all right through the room? All right, very good. I want to thank all of you for coming out here. Before we introduce our guest speaker, Flora Nikolla, who will talk about the Albanian press, I do want to thank a number of people here, especially from the Washington, D.C. chapter of VATRA, the Pan-Albanian Federation of America. Thank you for being here and for helping organize this event. And I appreciate having an interpreter for this occasion from VATRA. So Ms. Nora Buchai will help us with the interpretation up here. I'd like to recognize Ms. Mamica Toska from the Republic of Albania, the embassy here in town. Thank you for being here. And also the Minister Counselor at the embassy, Mr. Visarjeti. Thank you for being here, and any others who may be here from the embassy. Very briefly, let me say that the Library of Congress is proud of our Albanian collections. We have about 17,000 volumes at this point. We believe we have the largest collection, certainly in the Americas. I would say it's actually doubtful that there is a library that has a larger collection than the Library of Congress, other than libraries inside Albania itself. We currently receive about 350 monographs each year from or about Albania. Most of those are in the Albanian language. The collections are particularly strong in history, language, and literature, but also the humanities, the social sciences. So we have really a lot of great materials, not only books and periodicals, maps, recorded sound, sheet music, just really incredible collections here. So I am proud to be the specialist for Albania. I cover several languages. Albania is certainly not my first language, but I'm very happy to cover that country and Kosovo as well. And I've been to both a couple times each. So now for the inevitable announcement for your cell phones. Just take a look at those if you haven't done that already. We want this to be a nice recording. This is being recorded by the Library of Congress. We hope to make a webcast out of it. It's not a live production here, but it takes us a few months to make it that way. So now finally, getting to the main point, I'm very pleased to be able to introduce the journalist and editor, Flora Nikolla. She is the editor-in-chief of the Albanian Telegraphic Agency, or ATA. It's been that agency for a long time. Albania's main press agency. Her career with ATA has covered most of the years since 1993, working as an editor, a journalist, and a scriptwriter for ATA's magazines and on other projects such as Spanish radio, she speaks Spanish, and the Albanian Film Festival. Ms. Nikolla will discuss today the Albanian press after communism. If there is time, she may delve into speaking about the Albanian diaspora. She knows a lot about the diasporas in many countries and its relationship to Albania. But her main topic today is really the press and a history of that. So please help me welcome her. And I should say also that our interpreter today, I may have mentioned her name, Nora Buchai. We're very, very happy to have Nora here. I'm not sure where she's sitting right now, but they're standing. Okay. All right. So you two will have to share these microphones. So all right, please come up. Thank you, and help me welcome. Thank you.
let me just point out these two buttons to go forward and backward in this. All right. Të nderuar zonja dhe zotrinj, përfaqësues të lartë të Bibliotekës së Kongresit Amerikan, zoti Grant Harris, zoti Jason Yazmer, të nderuar përfaqësues të trupit diplomatik, zonja Toska dhe zoti Zhiti, të nderuar bashkëdhetar që ndodheni të gjithë sonte këtu. Unë ndihem e privilegjuar dhe respektuar të jem sot para jush në tempullin e dijes, në bibliotekën më të madhe në botë, një institucion ëndër për çdo adhurues librash, për çdo lexues librash, për çdo shkrues librash. Në një institucion të tillë elit për të folur për gazetarinë postkomuniste. Këtë profesion të dashur, të vështirë, por që lë një vlerë të madhe në zhvillimin e saj, në zhvillimin e shoqërisë, në saj të kontributit që duhet t'i jap. Faleminderit që më dhat mundësinë të flas në këtë foltore nderi, për një kohë kur gazetaria shqiptare kaloi dhe në saj të punës së saj, ajo arriti të bëj arterje e lirisë së ndaluar. Por faleminderit që më dhat mundësinë të përfaqësoj një herë razi edhe shtypin shqiptar, pas të cilit qëndrojnë disa mira punëtorë që duan, pavarësisht çfarë do lloj konjunkture politike, të dinë të jenë me lajmin dhe të dinë ta japin atë. Faleminderit që ju më datë mundësinë të jem zëri i tyre sot. Distinguished ladies and gentlemen, distinguished representatives of the Library and Congress, Mr. Grant Harris and Mr. Jason Yazner, distinguished representatives of the Diplomatic Corps, distinguished compatriots, it is a great honor and privilege to be here today in a temple of knowledge, in the greatest library of the world, an elite institution that is a dream for book admirers, book readers, and book writers, to speak on post-communist journalism, this dear and difficult profession, but one that adds significant value in the development of society as it should. Thank you for giving me the opportunity to speak from this podium of honor on a time that Albanian journalism experienced and thanks to its efforts, managed to become the lifeblood of a denied freedom. And thank you for the opportunity to represent Albanian press, behind which stand thousands of professionals who, irrespective of their political leanings, want to know the news and know how to tell it. Thank you, and as a result of the opportunity you have given me, I shall be, for today, their voice. Unë them sot se askush nuk është rasti në jetën e tij profesionale. Dhe unë besoj, dhe dua të them se nuk jam rastësisht tashmë prej gati 30 vitesh në këtë profesion, kaq fisnik të dimensionit njerëzor dhe shoqëror. Unë kujtoj sot se me gazetarinë u lidha që në fëmijërinë time të hershme. Ishte një brez i tërë gazetarësh e shkrimtarësh të spikatur asë kohe, që do të bëheshin më vonë personalitete gjithë përfshirëse të jetës shqiptare, si Drito Ragolli, Ismail Kadare, Xhevair Spahiu, por edhe dekadent, në thonjza kjo, e të dënuar më pas nga regjimi monopartiak, si Fadil Paqrami, Todi Lubonja, Vangjush Gambeta, miq të babait tim. Gazetar për 45 vite, nga të cilat 25 vite si kryeredaktor i revistës Osteni, e konsideruar si e vetmi revistë opozitare e shtetit një partiak shqiptar. Ishin njerëz që i kisha gjithë një pranë në vogëlin time, i dëgjoja në bisedat e tyre. Tani, them se në subkonsciencë, pa dijen time, ka qenë kjo kohë kur nisa të dashuroja profesionin e jetës sime. Një profesion që metaforikisht do të thoja të djeg çdo gjë, por në fund të lë vetëm pasionin. Thank you for your time. Thank you for being here in this place of knowledge and human civilization to talk to you about post-communist journalism, but also the outstanding Albanian diaspora, which has a place in the press. I would say today that no one is a professional by accident, and I want to say that I don't believe that for almost 30 years now I am in this profession, a noble profession
with dimensions in humanity and society. I recall today that I first connected with journalism in my early childhood. There was an entire generation of remarkable journalists and writers at that time that would become a comprehensive list of personalities like Ditero Agoli, Ismail Kadare, Jawahir Spahiu, and even the decadent ones persecuted by the regime, like Fadil Pachrami, Tobi Lubania, Vanjush Gambetta, my dad's friends. My dad, a journalist for 45 years, 25 of which as editor-in-chief of Hosteni, magazine considered as the only opposition magazine of a one-party Albanian nation. They were people who were always around during my youth. I would hear their conversations, and today I realize that subconsciously, without knowing, I started to fall in love with my profession, a noble profession at its core, which can be all-consuming and leave you with only passion. Kështu u qëndrua gazetaria tek unë, pa leksione të drejtë për drejta. Njoha vështirësitë e të qenit gazetar në kohën e vështirë e të mbijetuar që quhej komunizëm, dëshirën për të thënë e shkruar të vërtetën, e mbulimin e saj me breng e ndërgjegje të vrarë. Si fëmijë e më vonë kur u rita, kuptova dhe përjetova vështirësitë që kishte i madh kur satirizonte dukuritë negative të një shoqërie brenda normave komuniste, që ishin kufizime të mëdha në fakt. Duhet të bëjë opozitë në një shtet që e kishte të ndaluar opozitën. Kjo ishte pothuaj faktikisht e panjohur. This is how journalism became a part of me. Without formal courses initially, this is how I became familiar with the difficulty in being a journalist during the hard times of survival, known as communism, a desire to write and tell the truth, and its cover-up with sorrow and a murdered conscience. Kështu njoha dhimbjen e një brezi në besimin e një ideali, që nuk u bë kurrë realitet për një brez që e besoi si e tillë. Njoha revoltën për të pathënën, e thënë ndryshe, njoha vuajtjen për kolegët e miq të afërt të Timetit të dënuar për shkak të shkeljes së idealit komunist, që në fakt u provua të ishte vetëm një utopi, sepse një regjim politik duhet jetë në shërbim të mbajtjes së rregullit e ndërgjegjes së pastër e jo të konformimit të anasjellt. Mbaj mend mbrengën dhe sytë e vagëllyer të Timeti, kur në një nga shërbimet e punës së tij në një zonë të thellë të vendit, kish parë mikun e tij, zotin Vanjush Gambetta, një nga gazetarët më brillant të ekonomisë, ecte kralëshuar e sy poshtë, vuante dënimin si dënuar politik në një minjer me kushte tepër të rënda. I kishte thirrur në emër, por ai kishte vjuar te sa ashtu, kralëshuar, trupin cak, sy ulur. Sërish i kishte thirrur, e sërish ai kishte vjuar ecjen e tij të detyruar në një vend të ftohtë për shkak të shkeljes së idealeve të partisë. Vite më vonë, kur në Shqipëri shtypi ishte bërë i lirë, i dëgjoja tek bisedoni me njëri tjetrin. Dhe brengës së babait tim ai përgjigjej njësoj. Nuk mund të flisja, sepse nuk mund të dënoja edhe ty. As a kid and later on, when I was older, I heard this and experienced through my dad, who ran the magazine Hosten for 25 years, a comedy magazine that satirized the negative appearances in society within communist norms, which were actually great limitations. It was supposed to be the opposition in a country where opposition was banned. This was basically impossible. This is how I came to know my father's pain, the faith of an idealist that was never realized for a generation that believed in it. I came to know his unspoken rebellion. On another way, I recognized the suffering of his close friends and colleagues convicted for breaking the communist ideal, which in fact turned out to just be a utopia. Because actually, a political regime should be in the service of carrying out the rule of a clear conscience and not for conforming to the opposite. I remember the sorrow of my father's gazed eyes while working in a remote area. He had seen his dear friend
Mr. Vanjush Gambetta, one of the most brilliant journalists on economy, walking with droopy shoulders and eyes to the ground. He was carrying out his conviction as a political criminal in a mine under dire conditions. He called him out by name, but he continued to walk with droopy shoulders, a frail body, and eyes to the ground. Again he called out, and again he continued to walk to a cold place for overstepping the party ideals. Years later, in Albania, after 1990, when the press should have been free, I heard my father, Mr. Gambetta, remember that episode many times, actually. He would always answer my father's concern the same way. I couldn't speak because I couldn't condemn you too. Në vitin 1993, kur Agjencia Telegrafike Shqiptare, nga një bunker i mbyllur, nga një institucion ku punonin vetëm njerëz të strukturave të larta të partisë shtet, u hap, unë mora pjesë në një konkurs që u organizua për të pranuar gazetar të rinj. Shqipëria ishte hapur, shtypi kishte nisur të ishte i lirë, në letër dhe në ligj qeveritar. Kur nisi të botoi gazeta Rilindja Demokratike, organi i Partisë Demokratike, xhamat e dyqanit ku shitej u thyen disa herë. Disa qindra njerëz prisin në radhë të eksituar të blinin gazetën e Fjalës së Lirë, që u kishte munguar për vite me radhë. Kopjet e gazetës të shitura ishin maramëndse për Shqipërinë e vobekta asaj kohe, deri në 60.000 kopje në ditë, shifër që nuk njihej në Shqipërinë e kohës komuniste, ku kishte vetëm gazeta që takonin partisë shtet të shtresëzuara sipas grupimeve shoqërore, në gazeta për bashkime profesionale, për rinin, për gruan, të gjitha me fillin e njëjtë ideologjik të quajtur realizëm socialist. In 1993, the Albanian Telegraphic Agency, under a secluded bunker, was launched through an institution made up of only high-level party members. I participated in a contest organized to bring in young journalists. Albania was open, freedom of the press, print and government law was just the beginning. When the Democratic Party's newspaper, Rilindja Demokratike, started being printed, hundreds of people smashed the storefront windows of the shops that sold newspapers while standing in line waiting for their free speech newspaper that they had been missing for years. The number of newspaper copies sold for an impoverished Albania at the time was an astounding 60,000 copies a day, a figure never before seen during the communist era, when there were only newspapers belonging to the state party, categorized according to social groups, in professional union newspapers, for the youth, for women, all with the same ideology, known as socialist realism. Kështu në fillim të viteve 90, me ndryshimet e mëdha demokratike në vend, shqiptarët nisën të gëzonin lirinë e dhunuar në 45 vite. Në fakt që në vitet 88-90, në shtypin shqiptar kishte nisur të spikaste një tendencë e rebelimit të ideve jashtë kontureve shtetërore. Në këtë kohë u identifikua një vlerë e re dijesh nga elita intelektuale e vendit. Shkrimet në gazetën Drita, Zëri i Rinisë, krijuan një identitet të ri të shtypit shqiptar, që do të triumfonte si model i ri në fillim të viteve 90 me gazetat Rilindja Demokratike, Koha Jon, Dita Informacion, Populli Po, apo gazeta shqiptare Shekulli, Albania e tjerë. Shumë gazeta në fakt për një popullsi prej gati 3 milion banorësh, që ka vendim, por ndoshta të gjithë në atë kohë nxitonin të kërkonin lirinë e humbur. So, in the early 1990s, with the great democratic changes in the country, Albanians began to enjoy the freedom that was forcefully denied for 45 years. In fact, the years 1988 to 1990 in the Albanian press, a tendency for a rebellion of ideas outside the state, contours had started to emerge. At that time, a new value for knowledge had been identified by the intellectual elite of the country. Articles in the newspapers Drita and Zëri i Rinisë generated an identity for Albanian press, which would turn out to be the winning model for the early 1990s with newspapers like Rilindja Demokratike, Koha Jon,
Dita Informacion, Populli Po, Gazeta Shqiptare, Shekulli, Albania, etc. There were actually quite a few for a population of only about 3 million in my country, but perhaps we were all racing in search for that lost freedom. Edhe Agjencia Telegrafike Shqiptare, kur u nisa të punoja në vitin e largët 1993, nuk mund të anashkalonte të gjithë tendencën e lirisë në konceptimin, raportimin dhe në shkrimin e lajmit. Mes një shtypi të ri që po lindte, shumë herë Agjencia e Lajmeve shihej edhe një si atavizëm i kohës komuniste, gjë që shumë herë i bëri dëm zhvillimit të saj, një ngërç nga i cili ende s'po del. Pavarësisht se nga ky institucion janë formuar gazetarë të njohur, edhe për shkak të formulës shumë korrekte që Agjencia e Lajmeve ka në raportimin dhe në shkruarjen e lajmit. Pavarësisht të gjithave, gazetarët e periudhës së parë postkomuniste ishin të rinj të apasionuar. Gazetaria zinte ditët dhe netët tona. Even at the Albanian Telegraphic Agency, when I started working there so long ago, back in 1993, it couldn't overlook the tendencies for freedom in concepts, reporting, writing, and the news. Among the new press, many times the news agency was seen as a communist-era activism vehicle, which many times hindered its development. An image it still struggles to shake today, despite the fact that this institution has produced many well-known journalists. Also, its tried and true formula that the news agency has implemented in reporting and writing the news. Regardless, journalists of the first post-communist period were young and passionate. Journalism took up our days and nights. Në këtë rilindje të shtypit privat dhe pluralist, u krijuan cilësi identifikuese të gazetave dhe të gazetarëve, ku më shumë dominonte iniciativa për të krijuar media, por që kontrolloi në atë kohë edhe nga pronësia partijake, specifikisht Partia Socialiste, Demokratike, Republikane, Social-Demokrate, të gjitha parti të lindura pas viteve 90 në kalimin e sistemit pluralist. Nisën të zgjerohen temat që pasqyroheshin e raportoheshin nga gazetarët në organet e shtypit ku ata shkruanin. Kishte larmi temash në politik, arsim, kultur, çështjet sociale. Nisën të përvijoheshin në faqet e shtypit jeta e figurave publike dhe një shtresëzim i ri në shoqërinë shqiptare që mungonte më parë në një nga vendet lindore ku komunizmi kishte konturuar një shoqëri tipike një-partijake. Kështu zhvillimi ekonomik dhe politik i vendit postkomunist po prezantoi një erazi në me një shtyp të ri që po krijoi jo pavarësi. Bashkë me këtë fenomen, po krijoheshin fizionomitë e gazetarëve sipas fushave përkatëse mbi të cilat shkruanin dhe raportonin. During this renewal of private and pluralistic press, particular qualities of newspapers and journalists sprouted, but they were dominated by initiatives to create media controlled by political party ownership. Specifically, socialists, Democrats, Republicans, Social Democrats, all the parties created after the 90s during the transition to a pluralistic system. The topics that were reflected and reported by journalists in the press, outlets began to expand. There were a variety of topics in politics, education, culture, and social issues. They started featuring the lives of public figures and a new stratification in Albanian society that was formerly lacking in one of the eastern countries, where communism had shaped a typical one-party society. The economic and political development of the post-communist country was being presented in a new press, which was being created not without difficulty. Along with this phenomenon, the image of journalists was being created according to the respective fields on which they wrote and reported. Pavarësisht dëshirës dhe vullnetit për të bërë gazetari, jo rrallëherë ka menduar se ne gazetarët e asaj kohe ishim edhe zanatçinë të improvizuar, ose më mirë të themi pioner të apasionuar të një brezi të rritur në sistem diktatorial, por që e kishim kapërcyer në mendësi dhe norma, teksa në këtë kohë të re që po jetonim,
po vendosin vullnetin personal mbi çdo gjë në profesionin e gazetarit, i cili në atë kohë, për hir të së vërtetës, shihej si një profesion me një vlerë të shtuar dhe me shumë kërshëri. Por kujtoj se në këtë vorbull pune dhe pasioni për të krijuar fizionominë e një shtypi të ri, kishte edhe mangësi. Mungesa e kritereve për punësimin dhe pushimin nga puna të gazetarëve, mungesa e kontratave të punës e mbi të gjitha, mungesa e një ligji për shtypin mbi bazën e të cilit rregulloi media dhe aktiviteti i gazetarëve. Ligji i parë për shtypin numër 7756 në vitin 1993 u krijua pa shumë modifikime nga një land i Gjermanisë, pa konsultime me aktorët lokal të medias. Shpejt u pa se kishte kufizime që zgjuan reagimin e gazetarëve, megjithëse ligji qëndroi në fuqi deri në zgjedhjet e vitit 1997. Ligji i vjetër u shfuqizua me një ligj të ri rregullues për shtypin e shkruar, ku formuluan dy fjali: shtypi është i lirë. Liria e shtypit mbrohet me ligj. Despite the desire and the will to make journalism not uncommon, I thought that journalists of this era were improvised experts, passionate pioneers of a generation brought up in a dictatorial system, but who had overcome the odds while in this new era. They put their personal ambitions over everything in the journalist profession, which at that time was seen as a profession of added value and with a lot of curiosity. I recall that in this work vortex and the passion to create the face of a new press, there were shortcomings such as the lack of criteria for recruiting and dismissing journalists, the lack of employment contracts, and above all, the lack of a law on press on which the media and journalists' activity was regulated. The first press law, number 7756 in 1993, was created without much modification from a German model and without consultation with local media. Soon it was seen that there were constraints provoking reaction from journalists, although the law remained in effect until the 1997 elections. The old law was abolished by a new law, the printing press, which two sentences were formulated. The press is free. Freedom of the press is protected by the law. Bashkëshoqëruese të gjithë zhvillimit të tranzicionit shqiptar, prezantuese të gjithë ndryshimeve dhe krizave të detyruara që ne kaluam si vend, kështu rri dhe u zhvillua shtypi shqiptar postkomunist, duke krijuar një numër të konsiderueshëm gazetash, revistash, televizionesh dhe bashkë me to edhe gazetarësh të gjitha gjinive. Të gjitha krizat politike të cilat ne nuk e kishim provuar ndonjëherë ishin, si të thuash, edhe shkolla jonë. Kriza e vitit 1997, lufta e Kosovës në vitin 1999, cilët e kujtoj me shumë nostalgji dhe kam qenë pjesëmarrëse në to, ka qenë një shkollë pavarësisht se krahas nesh ishin dhe gazetarë të shtypit të huaj, të cilët gjithmonë kanë qenë një shkollë për ne. Unë do dëshiroja shumë të falenderoja Zërin Amerikës dhe gazetarët e Zërit Amerikës, që vërtet kanë qenë një shkollë e çmuar për ne gazetarët shqiptar. Kanë qenë një dritare shumë e madhe për ne në kohën kur ne nuk dinin akoma se si ndërtohej një lajm i lirë, dhe unë dërgoj sot një falënderim shumë të madh për të gjithë gazetarët e Zërit Amerikës, të vjetër dhe të rinj, dhe ju uroj shumë sukses atyre, sepse vërtet për ne gazetarët shqiptar kanë qenë një dritare shumë e madhe dije dhe revolucioni për median shqiptare të pas komunizmit. Tani goca ka një çik probleme për kthim, kështu që do mundohemi që pastaj pjesës të So I guess to try and remember the order of Zor. I'm thinking that there was a lot of that happened during the Kosovo War, and there was a big thanks to the Voice of America for being that window of direction and that in guiding the press in Albania. Okay. Me zhvillimin e shoqërisë dhe të normave të saj, të jetës globale që nisën të jetonin shqiptarët, ndryshuan kështu edhe kanalet e komunikimit. Në fillim të viteve 2000, televizionët morën stafetën e informimit të publikut, duke dhënë goditjen e parë të lehtë medias së shkruar. Lindën televizione të reja me teknologji nga më të fundit të botës mediatike.
Më fali se kam... U krijua një staf gazetarësh duke i dhënë një tjetër frym prezantimit publik, por edhe konceptimit të pagesës së gazetarëve, duke bërë ndjeshëm diferencën me median e shkruar dhe jo vetëm. Koha kur gazetat arrinin tirazhe ditore deri në 90.000 kopje, tashmë duket një e kaluar e largët. Sot, tirazhi i gazetave të përditshme, rreth 20, me vështirësi arrin në 40.000 kopje, ndërsa shitjet janë të ulta. Analistët shprehen se ndërsa mediat më parë vuan nga diktati dhe kontrolli i shtetit, në 10-vjeçarin e fundit media shqiptare vuan nga bizneset dhe dorëzimi i tyre tek politika. Sipas tyre, shumica e mediave janë lidhur me vendimmarrës politik përmes bizneseve dhe kontrollohen plotësisht prej tyre. With the development of society and its norms, the global life that Albanians began to experience, modes of communication changed. In the early 2000s, televisions took the baton of public information, giving the first light blow to the media of the past. New television crews with the latest technology from the media world were created by journalists, giving another spirit to the public presentation, but also in the concept of payment and distinguishing itself significantly from the written media. In the time when the newspapers had reached 80 to 90,000 copies of daily newspapers, and Koayon in 1997, seems to be a distant past. Today, circulation of daily newspapers, about 20, hardly reach 40,000 copies, while sales are low. Analysts say that while the media previously suffered from state dictatorship and control, in the last 10 years, the Albanian media suffer from business and their submission to politics. According to them, most media outlets are connected with political decision makers through business and are fully controlled by them. Dikush më thoshte para disa ditësh me shaka se nëse para pak viteve ishte vështirë të dalloheshin partitë nga redaksitë e gazetave, tani mediat janë më shumë biznes dhe nuk ka kufi se ku fillon plan biznesi dhe ku nis shtypi lirë. Duket se mediat shqiptare mbajnë haptas njërin krah të konfliktit politik, madje bëjnë garë për të shfaqur besnikërinë e tyre ndaj partive më të mëdha, pa u fshehur fare pas një pamësie formale. Sipas analistit shqiptar Fatos Lubonja, nga kjo gjendje e rëndë mund të dilet me ligje kundër konfliktit të interesit të pronarëve dhe me borde gazetarësh që përcaktojnë vetë qëndrimet redaksionale të mediave të tyre. Por sot vjet re dhe një rritje e gazetarisë qytetare në rrjetet sociale dhe të shkrimeve hetuese në gazetarinë e re online, ku faqet online janë zëri kryesor i informimit, një tjetër kjo goditje për gazetat. Në këtë kuptim, duket se qytetarët po bëhen më aktiv në mediat online përballë një realiteti që nuk mund të fshihet. Someone joked with me a few days ago that if a few years ago it was difficult to distinguish the parties from newspaper editorials. Now, media are more business and there is no distinction to where a business plan starts and where the free press ends. It seems that the Albanian media openly hold one side of a political conflict, even competing to show their loyalty and interests of larger parties, without hiding behind an official impartiality. According to the Albanian analyst Fatos Lubonja, from this difficult situation, laws can be drafted against owners' conflicts of interest and journalists' boards that determine the editorial positions themselves of their media. But today, there is also an increase in civic journalism on social networks and investigative writings in new online journalism, where online sites are the main source of information. Yet another blow to newspapers. In this sense, it seems that citizens are becoming more active in online media versus a reality that cannot be concealed. With a population of about 3 million people currently living in the country, Albania remains small, an unfavorable market for the media. Dhe si një treg I vogël, ai krijon vështirësi në konsolidimin e bizneseve mediatike, pasi kostoja e produkteve të këtyre bizneseve është thuajse e njëjtë me atë që prodhohet, edhe në mediat që punojnë për tregje të mëdha, ndërkohë që fitimet janë shumë të vogla.
Sot, jo rrallë gazetarët ndjekin rregullat e pashkruara nga pronarët dhe redaktorët, duke konfiguruar kështu një pushtet të pestë mbi të katërtin, i cili dihet që ka ekzistuar në kohë të kohëve. Është ky pushteti i pestë që detyron sot gazetarët në Shqipëri, në të gjitha mediat, të shkruajnë vetëm ata që u interesojnë pronarëve të tyre, të cilët në një farë mënyre, për interesa të tyre i japin shtys autocensurës dhe informalitetit në punësimin e gazetarëve. Duket sikur ka një mjedis mediatik të pabarabartë, ku disa media keq përdoren nga biznesi dhe politika. Në gati 26 vite të tranzicionit politik, Shqipëria kaloi një tranzicion mediatik ku pati ndryshime pozitive, të cilat sigurisht kanë krijuar shtresëzimin e gazetarëve dhe publicistëve në shoqërinë shqiptare. Tashmë kemi gazetarë veteran, gazetarë të pjekur që janë sot tek të 50-tat dhe gazetarë që janë duke u krijuar, por që në fakt janë në një përballje me një realitet të ri online. Gazetarë që kontrollojnë lajmin nga muret e zyrave dhe xhami i kompjuterit, duke sjell jo pak herë dhe lajme falso që lëkundin besueshmërinë e lexuesve. And as a small market, it creates difficulties in consolidating media businesses, as the cost of these businesses' products is almost the same as that produced in the media that work for big markets, while profits are much smaller. Not so often, journalists follow the unwritten rules of the owners and editors, thus configuring a fifth branch of power over the fourth known to have existed throughout time. It is this fifth power that forces journalists from all media today to write for media owners who in some way, for their own interests, give impetus to self-censorship and informality in the employment of journalists. There seems to be an uneven media environment where some media outlets are misused by business and politics. In nearly 26 years of political transition, Albania has passed a media transition with positive changes, which certainly created stratification of journalists and publicists in Albanian society. We already have veteran journalists, seasoned journalists who today are around the age of 50, and journalists who are being created but are in fact confronted with a new online reality. Journalists who spin the news from office walls and computer windows, bringing all too often false news that shake the reader's faith. E përballur dhe rritur në një trajektore të gjatë në gazetarinë e shkruar, por edhe në media vizive, them se gazetaria sot ndryshon nga koha kur unë u lidha me të. E liberalizuar në të gjitha sferat e saj hapësinore dhe kohore, unë them me bindje dhe këshilloj që për tek sa lirie, gazetari gjithmonë duhet të shkruaj me kokë të ftohtë, me zemër të ngrohtë dhe me duar të pastra, duke pasur parasysh se vërteta gjithnjë duhet treguar dhe se ajo në fund të fundit triumfon. Confronted and raised with a long trajectory in both journalism and visual media, I say that journalism today varies from the time when I started with it. Liberated in all its spheres of time and space, I say with conviction and advise that beyond this freedom, the journalist should write with a cool head, a warm heart, and clean hands, given that truth should always be delivered and that ultimately truth triumphs. Që të flisja për gazetarinë postkomuniste, sigurisht nuk mund të dilte një kontestë aq minuçe sa kishim dispozicion për të folur. Gjithsesi, unë do dëshiroja që nëse ju dëshironi të bëni pyetje, unë jam e hapur për t'ju përgjigjur. Dhe ju falenderoj shumë për vëmendjen, shpresoj të mos u kem bezdisur dhe sadopak të jeni informuar për shtypin shqiptar të pas viteve 90 në Shqipëri, që sigurisht ju e njihni dhe sigurisht që e ndiqni. Kështu që ndoshta mund të jepni dhe mendime që mund të jenë shumë të vëra edhe për ne në Shqipëri. Ju faleminderit. Marisa Smiley, I see you. So my name is Marisa Smiley. I'm from the Victims of Communism Memorial Foundation. One thing that you mentioned was that... Sorry, I'm moment. Sorry. Okay, the përkthejmë. Okay. And I think because it's long,
Why don't you come up and just pose Okay. your question here Of so that we course, have this. Thank you. Okay. See you here. Do keep the questions on the short side. Sure, will do. Okay, great. So you mentioned that newspaper sales are falling, and I was wondering, do you think it's because a lot of millennials and a lot of citizens in Albania believe that they shouldn't even read the news anymore because they have no power over what's happening in politics? Do you think that the reason why newspaper sales are falling is not because people don't want to read the news, but because they feel like they cannot control what's going to be happening in future elections? Okay. Beson se rinia nuk do me lexu. Ai kuptova, po. Or the last part. Se they have no control over politics at this point. Okay. Oh, so A është e lidhur rinia me gazetat apo jo? Po. Me politika. Faleminderit ju. Do ta përkthesh ti? okay. Okej, ashtu si kundër unë fola, në përgjithësi vitet e fundit interesi për shtypin ka rënë në Shqipëri. Dhe kjo besoj nuk është vetëm një fenomen shqiptar, por është një fenomen botror, për shkak të mediave sociale që kanë pushtuar botën. Kështu që edhe në Shqipëri nuk mund të ndodhi ndryshe, rinia mund të them që nuk është e lidhur fare me gazetat, gjithë koha e saj është e lidhur me lajmin online, me Facebookun, me rrjetet sociale, kështu që interesi për sa i përket lidhjes me median e shkruar dhe me gazetat dhe aq më tepër me politikën, unë e shoh rinin shqiptare shumë të tërhequr. Më tepër është e lidhur me pjesën sociale të jetës sesa me jetën politike, e cila për fat të keq në Shqipëri më shumë të zhgënjen se sa të jep eufori. Kështu që rinia dihet që është më tepër e zhvilluar dhe e prirur ndaj euforisë, edhe kështu që në këtë drejtim e kemi një çik në pjesën e saj, në shijimin e jetës së saj. So this is something that is not unique to Albanians, who the youth get their news online and through other media like Facebook, but the Albanian youth do seem to be withdrawn from current events. Okay. Other questions? I can make the question in English and translate it in Albanian for you. Okay, thank you. So, what's the role of Albanian Telegraphic Agency now? Is it still state-owned, and in the variety of media that exist, what is the position of this agency? E kuptova, po ta përkthej. Në ndryshim nga një 10 vjeçar do të thoja kur Agjencia Telegrafike Shqiptare vërtet ishte një institucion serioz dhe ishte një zë i lajmit zyrtar do të thoja në Shqipëri dhe në botë, kalimi në një faqe web sigurisht e ka ulur kredibilitetin dhe shikueshmërinë e Agjencisë Telegrafike Shqiptare, e cila për shkak për hir të së vërtetës vazhdon të qëndrojë besnike disa kritereve me të cilat ajo është ndërtuar në raportimin dhe në shkruarjen e lajmet. Kjo është një gjë pozitive sepse në të gjithë raportimet e lajmeve ne nuk kemi asnjë kontestim publik ose nga institucione të larta shtetërore apo së kundër janë edhe ambasadat e huaja në Shqipëri të cilat informohen me lajmet që ne prodhojmë, por ndërkohë do të thoja që forca që ka pasur Agjencia Telegrafike Shqiptare me kalimin e viteve ka rënë. Dhe sigurisht goditja e fundit që ju dha ishte kalimi në web, që do të thotë që pavarësisht rëndësisë mediatike zyrtare që ajo ka, nuk ka të besueshmërinë sepse konkurohet në të njëjtën kohë me disa qindra dhe mund të edhe mira faqe web të cilat po lindin si kërpudhat mbas shiut. Por gjithsesi është shumë pozitive fakti që ne nuk kemi asnjë kontestim të lajmeve që transmetojmë në Agjencinë Telegrafike Shqiptare në krahasim ose duke folur, duke parë lajmet fake që mbizotrojnë shtypin shqiptar. Dhe kjo për mua do një vëmendje nga ana e qeverisë shqiptare për t'i dhënë vendin e saj
forma mund të gjehet prej qeverisë shqiptare, se si mund forcohet kjo agjenci zyrtare e cila sigurisht në të gjithë botën ekziston dhe është shumë e domosdoshme. Tani nuk e di për ta përkthyer se. Okay. Thank you. No problem. Unë se gjitha se ka pa pyetjen ishte për kalimin në online, e mora përgjigjen. Jo, roli I ATSH-s. Okay. So what Flora summarized was that basically the role of ATA has diminished significantly, but still it remains good because there is no contest from those who receive the news through ATA, because it still stays faithful to the standards and the norms that ATA has. And she used a very nice idiom there. She said that all the online websites that you see today, there is so many that is like the mushrooms after the rain, which basically there is many of them and you don't know who to trust. But although the role is diminished, that was the key substance of her explanation, that although the role is diminished, it's still the fact that there is no one there. She mentioned that the foreign embassies and other diplomatic corps that are based in Albania, they are not contesting what ATA is broadcasting. It's the most reliable news source in Albania. So, sorry? Okay. My opinion is the most reliable news source in Albania, but the point is, would you think that maybe since it's on the web, the webcast, and if you want to go and read the ATA news, so you have to pay for it. Maybe when it involves a cost, a financial cost, maybe that would be the problem, for other institutions. Kuptova ta bëhet me pagesë, sot mbase mendon thotë. Një sekond. Okay. Yes. So no, in Albania. In English and Okay. So anybody here didn't understand? A ka ndonjë që nuk e kuptoi pyetjen komentin e zonjës Toska? Që tha nëse a mund të bëhet me pagesë website I ATSH-s? Është me pagesë. Është me pagesë. A mund të bëhet pa pagesë që të rrit lexueshmërinë? Okay. Kjo është I want the webcast to hear the English also. Oh. If you could repeat the basic question. You have to come and say it here. It has to be here. Sorry. Okay. Well, the question was, don't you think that the Albanian Telegraphic Agency, if it makes its webcast news free, would it be possible for the youngest or other institutions to read the news and not to have that problem that you already addressed in the first question? Thank you. Thank you. Në të gjitha vitet që kam punuar dhe po punoj në ATSH, sigurisht gjithmonë ka qenë një pagesë nga të gjithë institucionet që dëshironin të abonohesh. Dhe sigurisht që ishte një gjë e mirë. Besoj që kalimi nga një agjenci zyrtare në një faqe web dhe pagesa që tha zonja zëvendëse ambasadore, besoj se ka qenë është një vendim që duhet marrë nga drejtori ose nga drejtuesit e lartë të agjencisë. Edhe besoj se duhet bërë nga drejtuesit e rinj që me sa di unë në këto ditë e qëndrimit në Amerikë janë ndryshuar dhe këtë propozim që sapo dëgjuat nga ju, sigurisht në sapo të kthehem në Tiranë, unë do ta parashtroj, sepse përderisa faqja është free edhe të gjithë njerëzit mund të hyjnë. Unë doja të thoja edhe diçka, sepse kjo më dhëm normalisht edhe Keidës duhet I dhëmbi pak për ai kohë sa ka punuar në ATSH. Ne jemi si ajo lopa që na mirën të tërë dhe pim qumshin dhe pastaj thonë nuk e dim se ku e pim këtë qumshtin. Që do të thotë për sa I përket medias shqiptare, jemi ndoshta njerëzit që lexojmë më shumë dhe që marrim opinione më shumë nga të gjithë kolegët tanë, edhe ndoshta duke qenë sikundër të gjitha agjencitë në botë, nuk jemi si gazetarët që ndodhen përballë ekranit, si gazetarët që ndodhen në faqet e gazetave, jemi gazetar pak të fshehur që dim ta japin lajmin të saktë në kohën dhe në momentin e duhur, por jo të dukemi aq shumë dhe të jemi aq të shfaqshëm. Kështu që ne mund të na marrim paragraf shkrimesh, mund na marrin shkrime të tëra, mund të vendosin emra të tjerë dhe sigurisht ne nuk kemi asgjë kundi. Kështu që kjo është një, megjithatë përderisa ne
vullneti që të jep lajme dhe dashuria që të jep lajme për mua është e pakrahasueshme me asgjë që në gazetari, kështu që ndoshta kjo na mban ende fort me këmbë në tokë dhe të jemi aty në atë institucion që dëshirojmë shumë të ketë vjueshmëri dhe të jetë e di. Hey. Okay. So Shteti. Okay, so Flora's answers to Miss Tosca regarding that question was that she says that all the years she said it has been a fee. There has always been a subscription to the ATA, and she says that what you said. She agrees personally, but she believes that the people who are in charge of ATA are the people who will make that change. And as far as she understands, these days that she is in the United States, there may be a change into the people who run the agency. So as soon as she returns, she will let them know this new proposal that came out of here. And she said, I will let them know. She said, and then she went into how it hurts her, and she thinks that Keda will sympathize. Keda is a journalist here at Voice of America, but she used to briefly work there, and she said that Keda will sympathize with me. And then she used another cute expression. She said that we are just like that cow that we keep giving milk to everyone, and then they don't recognize where the milk came from. And then she said we are those hidden journalists that we are somewhere in some time and place, but that there is basically she was saying that people can take news and take paragraphs and take it from them, but the ATA, the journalists that work there, are nowhere to be seen or recognized, basically. And she said, but it's that will that we have and that love that we have that keeps us going. With Voice of America. Oh, okay. We did you hear, Laura? This is good. Okay. We'll keep this brief. Yes, the Albanian press also publishes the articles from Voice of America, but they never cite us. So this is a problem of the Albanian press. I work at VOA, yes. Pra, Zëri i Amerikës shpesh shtypi shqiptar I boton artikujt e Zërit Amerikës dhe nuk na citon, ashtu sikurse dhe atë shën. Edhe ndoshta është koha që vetë gazetarët në Shqipëri përmes ligjit që mbron shtypin duhet ta kërkojnë këtë gjë që autorësia është shumë e rëndësishme në shtyp. Maybe it is time that journalists in Albania through the law of the press should require that they are cited, you know, the name of the author. The name of the author is cited in the press. Yeah. Okay. Do you want a translation of that? What she said in Albanian? Unë mendoj që ato që tha Laura, kur na e marrin edhe nuk citojnë, kjo është në pjesë e ndërgjegjes gazetarëve dhe kam përshtypjen të shtypit dhe nuk mund të rregullohet. Jemi në një shekull që çdo njeri duhet të ndërgjegjësohet, jemi në një shekull pragmatist dhe nuk mund të vendosim gjithmonë terrorin ose dhunën ose ligjin. Edhe kjo besoj se do të, nëse një gazetar merr ose vjet diçka nga një tjetër, kjo për mua ai nuk duhet jetë më në atë profesion. Ndoshta mund kjo ka qenë një dukuri që ne kemi vuajtur gjatë gjithë kohës kanë marrë dhe shkrimet të tëra edhe kanë vendosur emrin e vet gazetarët. Unë do të shtoj edhe diçka për atë që tha Zojan Shaplo, për pagesën, për kush paguan shteti sigurisht, por të gjitha lekët ose abonimet që bëhen me pagesë në agjenci, sigurisht që nuk i merr agjencia, por I kalojnë buxhetit të shtetit. So two things regarding the first one.
again, there is sympathizing with what was going back and forth. And Flora said that it's a conscience thing. It's the journalists who do the plagiarism and don't cite. It's on their conscience. And she said we are in a century that you cannot put violence and terror upon them. It's a phenomenon that has been going for a long time. And regarding the payment that Ms. Shaplow, I believe she refers to Ms. Ilira Pojani, said that yes, she says that regarding the payment, the state pays, but all the money that is generated from ATA goes back to the state budget. Okay, I think that's it. I think we're just a little over. Is there one burning question on another aspect of this? All right, one burning question. All right, why don't you come up here? You come up here and pose a question. Is there a code of ethics or code of conduct for journalists as professionals? So it's not just on their conscience. Sigurisht jo, ka qenë një, domethënë unë e përmenda pak për sa i përket ligjit, dhe ajo sigurisht edhe ligji ka të brenda dhe etikën e gazetarit. Zbatohet deri në një farë mënyrë do të thoja, por gjithsesi është edhe kjo për të parë dhe ka shumë defekte të cilat duhet të rishikohen dhe ato. Yes, as I previously mentioned, that there is a law as well, but there are things that should be reviewed, and law should be improved on this. Okay, that's a summary. Okay, I'm sorry to be the time manager and cut this off. This is actually quite interesting, and thank you all for coming, and let's all thank Flora Nikolla for being here. Thank you. This has been a presentation of the Library of Congress. Visit us at loc.gov.